Është hera e parë në historinë postkomuniste që shqiptarët kanë 10 arsye për të rebeluar dhe për të kërkuar largimin e një qeverie në pushtet. Pas skandaleve që i zënë vendin njëri tjetrit çdo ditë, ulje në minimum të nivelit të jetesës, sikjes masive të rinjve dhe jo vetëm rasteve të pastra të korrupsionit dhe dëshmit, më shumë se njëherë të abuzimeve me fondet publike të zyrtarëve të lartë të shtetit. Qeveria Rama është bërë të japë dorëheqjen dhe Partia Socialiste të lërë pushtetin. Sikur Shqipëria të ishte një vend normal, ky do të ishte rasti ideal për një opozitë që do të marrë qeverisjen dhe t'i thotë popullit të vet se qeveria nuk punon më për ta dhe se ata, opozita, ka një program më të mirë qeverisës. Por asnjëra nga këto nuk po ndodh, edhe pse historia tregon se Shqipërisi është vënë flaka për shumë pak, se qeverit janë rrëzuar për shumë pak skandale si këto. Edi Rama vazhdon të tallet i patrazuar me kundërshtarët e vet, ndërsa Sali Berisha të bërtas më shumë për veten sesa për kauzën, të cilën thotë se mbron. Doktori bërtet, revolucioni, revolucioni, por fitili i tij nuk po ndez, nuk i duken as shkëndijat madje. Ato që ai po organizon në bulevard, më shumë se dëshirën për revolucion, reflektojnë pasigurinë e tij brenda së djathtës, luftën brenda llojit dhe përpjekjen e vazhdueshme dhe të dëshpëruar për të marrë miratimin e demokratëve si kreu i partisë. Më shumë se një tentativë për të rrëzuar Ramën, kjo është lufta demonike personale e Sali Berishës me të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen e tij. Po të ishte propozitë të ndershme dhe mekanizma funksional të demokracisë, Sali Berisha dhe të vetët kanë aq shumë argumente kundër Edi Ramës kryeministër, sa do të mjaftonin për ta rrëzuar nga pushteti me qindra herë. Mjafton të përdor skandalin e fundit që ende zjen me McGonigal, atë të parafundit me inceneratorët, atë para Rencin me PPP-t, me vjedhjet e ministrave të tij dhe varësve të tyre, ose me gjithë listën tjetër shumë të gjatë të kapjes së kësaj qeverie nga krimi dhe korrupsioni. Por Sali Berisha ende vazhdon të punojë për të mbushur mendjen e demokratëve se ata e duan atë si liderin e tyre. Ai ende duhet të harxojë energji dhe të punojë për të siguruar pushtetin brenda opozitës. Me një të djathtë dobët e të përçarë, me zgjedhje vendore të paorganizuara dhe praktikisht humbura, Sali Berisha nuk po shkrep dot. Protesta e së shtunës ishte prova e radhës, me folës që i linin radhën njëri tjetrit pasi citonin fishtën e Aslanit. Me slogane ironike, por të palezet, ai që duhet ishte fillimi një revolucioni rezultoi në një protestë të zakonshme ku hidhen shashka dhe në largim lideri premton se do të mlidhen përsëri. Nga ato të parat dhe të stërparat, ndryshon vetëm lideri, dje ishte Basha, sot është Berisha. Dje Basha i thoshte turmës shpërndahuni tani, sot Berisha thot hajt se do të shifna dhe turma bindet, ama askush nuk mund të thot se qëllimi u krye. Askush nuk mund të vërbast as për vetë qëllimin e kësaj proteste. Et mendosh se Sali Berisha sot ka më shumë argument se në 2004 kur luftonte Fatos Nanon dhe shumë tepër se Lulzim Basha kur ngrinte foltore në bulevard në 2019. Prandaj me të drejtë ngrihet pyetja për çfarë revolucioni e ka fjalën Berisha dhe si mendon se do ta marr pushtetin partia e tij duke luftuar për vulën dhe flamurin e PD-s? Me çfarë mendon ta bindë elektoratin në zgjedhjet e 14 majit me fotot e protestave të bulevardit? Ndërkohë që Edi Rama kërcënon shqiptarët me bukën e gojës dhe i tulat deri në kufit e mbijetesës, me çfarë premtimesh mendon Sali Berisha të fitojë? Revolucioni i Sali Berishës nuk po ndez, sepse ai është i përçarë dhe pa aleat. Ai nuk ka as program e nuk është as i besueshëm, ndërkohë që ushqente birin e vet shpirtëror që sot e ka bërë lanet. Edi Rama ja ka ngushtuar rrethin dhe ja ka prerë fijet. E ka lënë si peshku pa ujë dhe kur plaku i PD-s mendonte se do të shijonte me nder pensionin e hodhi Mejdanit dhe sot shijon ndërsa shqyhet nga atëtit. Prandaj politika nuk funksionon në Shqipëri. Pra ish kosa të gjithë e kanë kokën e zënë nga krimi dhe korrupsioni. Pra ish kosa duken si kundërshtar, po ndajnë të njëjtën grop ku hanë për mirin. Nuk mund ketë as revolucion, as luftë dhe as paqe. Autobuzët me militant nuk bëjnë më punë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.